foundation for the establishment of this tribunal was based on a lie. Why did they leave him out? Nëse prokuroria nuk e ka bërë një gjë të tillë, atëherë nuk mund të flasim për një gjykim të drejtë të pafshëm. Dosjet tyre janë të mbushura me Google search. Now this is a human rights violation if you think about it. Kosova është keq përdorur, beston se kjo do të jetë një prej gjykatave të Kosovës, në vërtetë nuk ka asgjë të Kosovës. Kjo nuk është gjykata speciale për të cilën kanë votuar deputetët e Kuvendit të Kosovës. Gjykaja ka qenë reagimi i një populli ndaj dhunës dhe ndaj shtypjes ndaj tij. Nuk mund të kuptohet lufta e popullit të Kosovës për liri pa ushtrinë shqiptare të Kosovës. Matan këtij muri që rrethon burgun në Scheveningen të Hagës, 4 figura të larta të ushtrisë çlirimtare të Kosovës po mbahen të mbyllur dhe nën habin për akuzat që u ngarkohen, por të gatshëm për ta treguar historinë e tyre në luftën e Kosovës për liri kundër regjimit brutal të Slobodan Miloševićit. Një gjykatë për ngritjen e së cilës ishte punuar për më shumë se 10 vjet dhe për themelimin e së cilës Kosova ishte vënë përpara një presionit të fortë ndërkombëtar, nga një projekt i madh i menduar për drejtësinë, duket sikur rrugës ka rëshqitur në një improvizim. Devijimi nga ideja fillestare e themelimit të saj që buroi nga një raport i senatorit zviceran Dick Marty, kritikat për tentimin e shmangjes nga baza juridike e funksionimit të saj, zvarritjet procedurale, fshehja e provave shfaqësuese dhe kontestimi se nuk po gjykohen individët, por UÇK-ja po përplasin fuqishëm palët në këtë betejë për drejtësinë. Përballjet e para të zhvilluara në sallën e Godinës së ndërtuar në vitin 1910 në Hag paralajmërojnë se qyteti i njohur si qendra e ndarjes së drejtësisë ndërkombëtare rrezikon të kthehet në një vend që tund themelet e drejtësisë ndërkombëtare. Një akt akuzë e ngritur në prill të vitit 2020 nga Prokuroria e Gjykatës Speciale, e cila tash e një vit e gjysmë ka çuar në paraburgim politikanët kosovar Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin dhe Recep Selimin. I akuzon ata për krime lufte duke i cilësuar si një ndërmarrje kriminale e përbashkët. Ky term, që u bë i njohur në gjykimet e Tribunalit Ndërkombëtar për luftrat në ish Jugosllavi, sipas ekipeve mbrojtëse dhe ekspertëve, është problematik. Përfshin ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe tenton ta rishkruajë historinë e shtetit që u ngrit me ndihmën e jashtëzakonshme ndërkombëtare. What becomes clear when you read the material that they have served is that it is the joint criminal enterprise they are alleging is itself the Kosovo Liberation Army, the existence of that group. Emerson, duke u bazuar në materialet e shpalosura deri më tash, është i bindur se prokuroria nuk ka rast dhe po përpiqet ta krijojë çështjen e saj rreth UÇK-s si ndërmarrje kriminale e përbashkët. There is no way of reading the evidence against Mr. Vasili or the others, other than to say that what the prosecution is now scrabbling to try and do is to create a case that the Kosovo Liberation Army was a criminal enterprise. The prosecution's theory that the KLA is a criminal organization is very problematic. It's problematic from a point of reality, what actually happened, but it's also problematic because if you say that, then the theory, if you extend the theory, you're saying that NATO and the international community align themselves knowingly
with a criminal organization. We feel that the theory is overly broad. The theory is one that is inaccurate, and it is really an attempt to stretch and revise the history. Pika 35 e akt akuzës i portretizon si antar të ndërmarrjes kriminale të përbashkët pothuajse të gjithë udhëheqësit politik dhe ushtarak të UÇK-s, nga shtabi i përgjithshëm, komandantët dhe zëvendës komandantët e zonave të brigadave, të njësive, e deri tek ushtarët më të thjeshtë dhe të tjerë që vepronin në emër të UÇK-s. Prokurori Jack Smith, megjithatë, nuk mendon se zyra e tij është duke akuzuar UÇK-n. The SPO does not levy accusations against the KLA or against the war it fought for its independence. It is neither the job nor the desire of the SPO or myself to do so. Por ai rrëshqiti fjala këtu prokurorit special kur përmendi shprehimisht krimet e UÇK-s, teksa fliste për një klim frike të njerëzve për t'i treguar gjykatës atë që ata dinin. It is a reality that this climate has worked in the past to prevent witnesses from coming to court to say what they knew about KLA crimes. Ndërmarrja kriminale e përbashkët rreth së cilës është ndërtuar akt akuza do të jetë fusha në të cilën do të luhet. Për prokurorin duket se ajo është e qartë. Për mbrojtjen është e paqëndrueshme, për të tjerët është e gabuar. Ish prokurorja e Tribunalit të Hagës, Carla Del Ponte, e cila në memuaret e saj kishte ngritur çështjen e hetimit për dyshimet rreth trafikimit të organeve nga pjesëtarë të UÇK-s, e quan të egzageruar përdorimin e kësaj fraze. Sa i përket shprehjes ndërmarrje kriminale e përbashkët në akt akuzë, më duket e egzageruar. Gjithashtu pyes veten nëse ata e kanë bërë copy-paste akt akuzën kundër Miloševićit, gjë që nuk do të ishte fair. Akt akuza e ngritur nga gjykata speciale për një ndërmarrje të përbashkët kriminale është një konstruksion i padrejtë dhe i paqëndrueshëm, për faktin se lufta e Kosovës nuk ka qenë një luftë e një ushtrie të rregullt, një ushtrie të organizuar shtetërore, po ka qenë një luftë guerile e vullnetarëve, dhe se asnjë ka mund të bëhet fjalë për fiksionin e ndërmarrjes së përbashkët kriminale. Në fakt, ndërmarrja përbashkët kriminale ka qenë gjenocidi i Serbisë ndaj Kosovës, ku edhe me vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë është vërtetuar se ka qenë një ndërmarrje përbashkët shtetërore dhe krerët e shtetit serb janë dënuar. Ndërmarrja e përbashkët kriminale është një fiksion i paqëndrueshëm në aspektin penal dhe në aspektin juridik dhe në rastin e Kosovës, jo vetëm që nuk është i bazuar, po mendoj se është edhe një fiksion juridik i cili do të mund të rëzohet me një gjykim të drejtë të shpejtë fare dhe do ta bëjë kjo gjykat. Nuk ka qenë UÇK-ja kaq strukturë e mirë organizuar, ku linja e komandimit funksiononte nga maja deri në bazën e piramidës. UÇK-ja ka qenë reagimi i një populli ndaj dhunës dhe ndaj shtypjes ndaj tij, ndaj krimeve ndaj tij. Ka qenë një reagim i çdo zone. Unë kujtoj në atë kohë kam takuar me 10 shqiptarë që shkonin drejt Kosovës, që binin dhe vishnin uniformën UÇK-s, pa e ditur as kush ishte komandant, as kush ishte drejtuesi i UÇK-s. Ata shkonin luftë për të luftuar për vendin e tyre, për të mbrojtur familjet e tyre, për të mbrojtur të afërmit e tyre. Kështu që në këtë aspekt, ideja për të krijuar një linjë komandimi të kriminalizuar të UÇK-s, në gjykimin tim është e gabuar dhe do të dështoj edhe juridikisht. Nëse i shikojmë akt akuzat, sidomos ndaj krerëve të UÇK-s, prokuroria po mundohet që ta afirmoj këtë formë të përgjegjësisë penale dhe kjo i konvenon prokurorisë sepse është një përgjegjësi jashtëzakonisht e zgjeruar dhe nëse e merr përballë këtë formë të përgjegjësisë, ajo e ka shumë më lehtë që t'i ngarkoj me përgjegjësi penale të akuzuarit. UÇK-ja nuk u krya kurrë një organizat piramidale që kishte një komandant, kishte një autoritet. Dhe kjo nuk e bën atë organizat të strukturuar, aq më tepër kriminale për shkak se ata ishin gjithë njerëz që luftonin në shtëpitë e tyre. Dhe nuk mund të jetë kriminal një njerëz që mbron shtëpinë e vet dhe të jetë i pafajshëm ai që vjen ta vrasë të shtëpinë e vet. UÇK-ja nuk është në një organizat që doli nga shtëpitë e Kosovës, doli nga kufitë e Kosovës dhe shkoi luftoi diku tjetër. Ishin njerëz që u organizuan për vendmbrojtjen e tyre. Narracioni për themelimin e gjykatës speciale se do të gjykoheshin individ për krimet e pretenduara dhe jo lufta e UÇK-s
pas ngritjes dhe shpalosjes së aktakuzës, duket se e humbi peshën e vet. Pohimet se nuk po gjykohet lufta ushtrisë lirimtare të Kosovës për disa individ, fatkeqësisht na rikthejnë tek diskursi dhe ligjerimi politik i Slobodan Miloševićit gjatë kohës së luftës, kur ai thoshte se populli është rahat, por disa individ të frustruar dhe të revoltuar po përpiqen që ta përmbysin rendin e asaj kohe. Por e vërteta është se në Hag nuk janë disa individ, por atje është ideja e lirisë së Kosovës. Sado që thuhet se ne nuk po dojmë me dëmtu luftën në QK, po merren me individ, kjo është e paqëndrueshme sepse tendenca është e haptos denigrimi luftës së UÇK-s për efekte politike. Termi ndërmarrje kriminale e përbashkët, edhe pse thuhet që ka të bëjë me emra të përvetshëm, në fakt synon të implikojë gjithë ushtrinë shqiptare të Kosovës, e rrjedhimisht edhe përpjekjen e popullit të Kosovës për liri, sepse nuk mund të kuptohet lufta e popullit të Kosovës për liri pa ushtrinë shqiptare të Kosovës. Kur në vitin 2015 deputetët e Kuvendit të Kosovës votuan ndryshimet kushtetuese që mundësonin themelimin e gjykatës speciale, ata ishin të bindur se po ngrihej një gjykatë vendase dhe jo ndërkombëtare. Njësoj kishte besuar edhe gjykata kushtetuese e Kosovës, e cila kur në prill të vitit 2015 trajtoi amendamentin kushtetues që lejonte themelimin e gjykatës speciale, konstatoi se ai parashihte që dhomat e specializuara do të themelohen në kuadër të gjykatave tashmë të themeluara brenda sistemit të drejtësisë së Republikës së Kosovës. Gjykata konsideron se gjykata e specializuar, siç është parapar me këtë dispozit, do të thotë gjykatë me fushveprim të specifikuar të jurisdiksionit që mbetet brenda kornizës ekzistuese të sistemit gjyqësor të Republikës së Kosovës dhe që vepron në përputhje me parimet e atij sistemi. Për dallim nga gjykata e specializuar, një gjykatë e jashtëzakonshme do të vendosej jashtë strukturës së sistemit ekzistues gjyqësor dhe do të vepronte pa ju referuar sistemeve ekzistuese. Dhomat e specializuara u themeluan pas miratimit të një ligji të veçantë nga Kuvendi i Kosovës, por i cili nuk i shkoi asnjëherë për trajtim gjykatës kushtetuese. Sot, shqetësimet janë ngritur se gjykata speciale po tenton të dalë jashtë veprimtarisë së jurisdiksionit që ka, dhe prapa kësaj çështje dyshohet se ka një kleçk që lidhet me thelbin e aktakuzës, atë të ndërmarrjes kriminale të përbashkët. Kjo nuk i ka ikur avokatit të ish kryeparlamentarit Kadri Veseli, britanikut Ben Emerson, i njohur për fitoret e tij dhe përballjen me të cilin është gjëja e fundit që prokurorët dhe gjyqtarët do ta dëshironin. Ai pohon se dhomat e specializuara po zbatojnë një ligj material të ndryshëm nga gjykatat e tjera të Kosovës dhe po diskriminojnë themeluesit e UÇK-s në raport me të akuzuarit e tjerë në rrethana të ngjashme dhe si rrjedhoi po sillet si gjykatë e jashtëzakonshme në kundërshtim të nenit 103.7 të Kushtetutës së Kosovës. Ky nen shprehimisht ndalon gjykatat e jashtëzakonshme. Gjykatat të specializuara mund të themelohen me ligj kur kjo të jetë e nevojshme, por në asnjë mënyrë nuk mund të themelohen gjykata të jashtëzakonshme. Në sfidim të jurisdiksionit të gjykatës speciale, Emerson ka deponuar argumentat e tij sipas të cilave dhomat e specializuara, duke anashkaluar legjislacionin kosovar, në kundërshtim me dispozitat e Kushtetutës së Kosovës, po synojnë të aplikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë të drejtën zakonore ndërkombëtare. Kjo me gjas për ta bërë të mundur përdorimin e doktrinës së ndërmarrjes kriminale të përbashkët. Ai e konsideron të pakontestueshëm faktin se të akuzuarit duhet të gjykohen sipas ligjit, i cili ishte në fuqi në kohën kur pretendohet se janë kryer veprat, e që në këtë rast është Kodi Penal i ish Jugosllavisë,
i vitit 1976, i cili në formën e përgjegjësisë nuk parashen ndërmarrjen kriminale të përbashkët. Sipas avokatit britanik, ata janë të mbrojtur nga zbatimi prapaveprues i dispozitave jo të favorshme të ligjit penal, sipas të drejtave që ua garanton Kushtetuta e Kosovës dhe ligjit ndërkombëtar për të drejtat e njerëzit. Ashtu si kodi penal i ish Jugosllavisë i vitit 1976, as Kushtetuta e Kosovës dhe ligji për dhomat e specializuara nuk parashohin shprehimisht aplikimin e ndërmarrjes kriminale të përbashkët. Një person i akuzuar për një vepër penale që ka ndodhur në territorin e RFJ-s në vitin 1998 ka përfituar nga disa masa mbrojtëse sipas kushtetutës në fuqi në atë kohë, kushtetutës së RSFJ-s së vitit 1974. Ashtu si Kushtetuta e Kosovës edhe Kushtetuta e RSFJ-s e vitit 1974 e ndalonte shprehimisht aplikimin e drejtpërdrejtës së drejtës ndërkombëtare zakonore për të vërtetuar veprën penale. Ky ishte ligji në fuqi në kohën e sjelljes së kontestuar. Ky është ligji që Gjykata Kushtetuese Serbe dhe Gjykata e Apelit e Malit të Zi ka vendosur që duhet të zbatohet për prokurorit për të njëjtën sjellje që zhvillohen në të njëjtën territor, në të njëjtën kohë. Gjykimet për krime lufte në Kosovë të zhvilluara nga gjykatat vendase, nën administrimin dhe lehtësimin e misioneve ndërkombëtare UNMIK-ut dhe EULEX-it, janë bërë dhe vazhdojnë të bëhen mbi kodin penal të ish Jugosllavisë të vitit 1976. Është parim i përgjithshëm se ndaj kryesit të pretenduar zbatohet ligji i cili ka qenë në fuqi në kohën kur pretendohet se janë kryer veprat. Në lidhje me këtë rregull ekziston një përjashtim. E përjashtimi është nëse ligji më vonshëm është më i favorshëm për të pandehurin, ndërsa në bazë të një analize të thjeshtë të ligjit për dhomat e specializuara, do ta vrejmë se ky ligj nuk është më i favorshëm. Prandaj, për të pas një gjykim të drejtë në përputhje me standardet ndërkombëtare, mendoj se gjykata speciale në rastet të cilat janë në gjykim para saj duhet ta përdor kodin penal të ish RSFJ-s, sepse në shumë aspekte është më i favorshëm për të pandehurit. Por argumentat e Ben Emerson me interpretimet e tyre kanë gjetur rezistencën nga një panel gjykatësish të dhomave të specializuara. Ata kanë përmendur nenin 19.2 të Kushtetutës së Kosovës. Ky nen, siç duket, po mendohet si bazë që mundëson aplikimin e së drejtës zakonore ndërkombëtare. Marrëveshjet ndërkombëtare të ratifikuara dhe normat juridikisht të detyrueshme të së drejtës ndërkombëtare kanë e përsi ndaj ligjeve të Republikës së Kosovës. Në kundër përgjigjen e tij, Emerson i vë përballë panelit të gjykatësve të gjykatës speciale pikën 1 të nenit 19 të Kushtetutës së Kosovës, që sipas tij e ndalon aplikimin e drejtpërdrejtë të së drejtës zakonore ndërkombëtare në çështje penale, pasi në raste të veprave penale ose të kufizimit të drejtave themelore kërkohet nxjerrja e një ligji të veçantë nga Kuvendi i Kosovës. Marrëveshjet ndërkombëtare të ratifikuara nga Republika e Kosovës bëhen pjesë e sistemit të brendshëm juridik pasi të botohen në gazetën zyrtare të Republikës së Kosovës. Ato zbatohen në mënyrë të drejtë për drejtë me përjashtim të rasteve kur nuk janë të vetëzbatueshme dhe zbatimi i tyre kërkon nxjerrjen e një ligji. Ky interpretim përforcohet nga leximi i neneve 33.1 dhe 55 të Kushtetutës, sipas të cilëve çdo vepër penale si dhe çdo kufizim i të drejtave themelore duhet të përcaktohet paraprakisht me ligj të Kuvendit të Kosovës. Ligji i dhomave të specializuara nuk përcakton vepra penale, por thjesht i jep jurisdiksion gjykatës speciale për të zbatuar të drejtën zakonore ndërkombëtare. Sipas këtij interpretimi, 4 figurat e larta të UÇK-s po akuzohen për akte të cilat nuk janë përcaktuar me ligj si vepra penale nga Kuvendi i Kosovës. Çështja e jurisdiksionit të dhomave të specializuara që në esencë i përgjigjet pyetjes nëse kjo është një gjykatë vendase apo ndërkombëtare ende nuk ka shtëruar. Ajo tani ndodhet në tavolinën e gjykatës kushtetuese të gjykatës speciale.
E vërteta është se në kohën kur lidershipi kosovar përballej me kërkesën ndërkombëtare për themelimin e gjykatës speciale, karakteri vendas i dhomave të specializuara nuk ishte vënë në dyshim asnjëherë nga ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian. Ata flisnin për një gjykatë të Kosovës. Kosova e ka mundësinë tani që të punojë së bashku me komunitetin ndërkombëtar, të krijojë këtë gjykatë, e cila do të jetë nën ligjet e Kosovës. Nëse Kosova dështon në këtë rrugë, me siguri çështja do të shkojë në Unionin Ndërkombëtar dhe atëherë do të keni Hagën 2. Formula me të cilën është pajtuar BE-ja është një gjykatë e Kosovës e themeluar me legjislacion të Kosovës, por me financim dhe përkrahje aktive nga BE-ja. Personalisht mendoj se duhet të jetë një lloj gjykate e Kosovës, pasi që nuk ka gjykatë të BE-s dhe nuk duhet të jetë e OKB-s, prandaj duhet të jetë një formë e gjykatës së Kosovës. Gjykata është sipas ligjeve të Kosovës. Prioriteti më vendimtar për BE-n dhe shtetet e saj anëtare është respektimi i sundimit të ligjit, demokracisë dhe të drejtave të njerëzit. Për këtë arsye ne kemi mbështetur fuqimisht krijimin e dhomave të specializuara si pjesë integrale e sistemit të Kosovës për sundimin e ligjit dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë derisa të përmbushet misioni i dhomave, ndaj të cilave edhe Kosova është e përkushtuar. Duke pasur prapa vetes një histori 20 vjeçare të një bashkëpunimi të pashembullt me drejtësinë ndërkombëtare, Kosova i besoi themelimit të gjykatës speciale si një hap i pashmangshëm. Por kthesat gjatë këtij rrugtimi nuk i kishte paramenduar askush. Kosova është keq përdorur, është thënë që kjo do të jetë një prej gjykatave të Kosovës, në vërtetë nuk ka asgjë të Kosovës. Është plotësisht në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, edhe pse është themeluar mbi bazën e amandamentit 24 në Kushtetutë, sepse ajo gjykatë nuk pranon fare shtetin e Kosovës, nuk pranon fare pavarësinë dhe jurisdiksionin e Kosovës. Kjo po shihet edhe nga gjykimet që po zhvillohen, ku praktikisht nuk ka asnjë simbol të Kosovës. Thirrja në emër të Kosovës dhe keqpërdorimi i Kosovës është një manipulim shumë i rëndë që po bën kjo gjykatë, sepse ajo nuk po respekton fare ligjin penal, kodin penal të Kosovës, po përkundrazi po promovon praktikat e panjohura penal juridike në këtë proces gjyqësor. Në të vërtetë, asgjë nuk është siç ishte menduar në fillim, kur në vitin 2015 Kosova kishte themeluar dhomat e specializuara si një obligim ndërkombëtar pas miratimit në Këshillin e Europës të raportit të senatorit zviceran Dokumentari, i cili shtronte nevojën e hetimit të dyshimeve për trajtim çnjerëzor dhe trafikim të organeve gjatë luftës në Kosovë nga ana e pjesëtarëve të UÇK-s. Indikacione të shumta duket se konfirmojnë se gjatë periudhës menjëherë pas përfundimit të konfliktit të armatosur, përpara se forcat ndërkombëtare të kishin qenë në gjendje të merrnin kontrollin e rajonit dhe të rivendosnin një pamje të rendit e ligjit, në një klinik në territorin shqiptar, pranë fushkrujës, disa të burgosurve ju hoqën organet për të dërguar jashtë vendit për transplantim. Au début, on nous disait « Ah, mais c'est impossible, il faut des structures sanitaires hyper sophistiquées, c'est pas possible que cela puisse se faire en Albanie ou au Kosovo. » C'est pas vrai du tout. Marti, i duartrokitur nga Serbia në dhjetor të vitit 2020, një muaj pas arrestimit të 4 akuzuarve nga Haga, zbuloi se shërbimi sekret serb kishte planifikuar vrasjen e tij, me qëllim që faji të mbetej Kosovës. Pretendimet e tij për trafikim organesh, sidoqoftë, nuk u besuan pothuajse nga askush. Reagimi pazakontë i ish kryeadministratorit të Kosovës dhe ish ministrit i jashtëm të Francës Bernard Kouchner me të qeshurën e tij mbetet i paharrueshëm. La vente des organes. Mais vous êtes malade, non? Në fakt, i pari që përmendi nevojën për hetimin e pretendimeve për trafikim organesh ishte Konstantin Kosachev nga Federata Ruse, i cili në vitin 2008 inicioi një rezolut në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Europës për ta trajtuar këtë çështje duke u bazuar në memoaret e prokurores Carla Del Ponte. Hetime disa vjeçare rreth pretendimeve të Dokumentartit për trafikim organesh nuk dëshmuan asgjë.
Gjykata speciale, duke u shmangur nga kjo ide fillestare për krimin e saj, mori një tjetër kthes, në mënyrë që projekti për ngritjen e saj të mos dështonte, pasi që Bashkimi Evropian kishte ndarë qindra miliona euro. The foundation documents of this tribunal make it completely clear that it was set up in order to try the allegations that were described within the four corners of the report prepared, it was a political report, a pseudo-investigation by a politician called Dick Marty, a Swiss senator answerable to the Council of Europe, who wrote a report which included the most lurid and frankly absurd allegations that the Kosovo Liberation Army engaged. No, I'm going to carry on if I may. We are talking about the Rule 101B. We are. And I think this has nothing to do with the Rule 101B. It absolutely does, I'm afraid. The institution was set up to examine those ludicrous allegations of organ trafficking. Now, we know those allegations were false, and we know that they were made up by witnesses who had been put forward by the Serbian intelligence service. We know that because it was proved as a fact in the Haradinaj retrial at the ICTY. That was the basis on which this tribunal was set up, and it's its foundational principle. It came as no surprise to anybody who knows anything about the conflict that the prosecution found absolutely no evidence whatsoever to support that central allegation. In other words, the foundation for the establishment of this tribunal was based on a lie. That much we know. Mbeta kredi befasuar kur pash që akuzat kryesore të përfshirën raportin e Dick Martit për Këshillin e Evropës, sidomos ajo që lidhet me trafikimin e organeve, që ishte padyshim nga akuza më rëndë, një akuzë e cila merr një peshë krejtësisht tjetër në botën e civilizuar, nuk ekzistonte në akt akuzën e prokurisë. Në gjykimin tim, praktikisht, kjo gjykata e ngritur pikërisht për të shqyrtuar akuzat kryesore të këtij raporti duhet fokusohej mbi të. Mungesa e akuzave të këtij raporti dhe devijimi në akuza të tjera në një farë mënyre ka rrëzuar principin për cilin gjykata është ngritur. Akuzat e Dick Martinit, të cilat sidomos akuza për trafikim organesh, ishte si një lloj fushat sensibilizuese për të bërë presion që të hapej rruga ngritjes së gjykatës dhe jo një aksion juridik i bazuar mbi fakte, mbi provat, çka tregon që e gjitha ka qenë një nisë më shumë politike se sa juridike, çka dëmton thelbin profesional të gjykatës speciale të Kosovës dhe vendosi Kosovën dhe lidershimin politik të Kosovës në një presion politik për t'i hapur rrugën një procesi i cili po shikohet që nuk është aq profesional sa u pretendua të ishte. Fatkeqësisht edhe themelimi i kësaj gjykate është bërë mbi bazën një konstruksioni të rrejshëm, mbi bazën e raportit të senatorit Dick Marty. Dhe tani pas ngritjes së akt akuzave të para, po shihet se asgjë nga ky raport fantastiko shkencor i rrejshëm i shkruar në kuzhinat ruse dhe serbe nuk ka të vërtetë. Kjo nuk është gjykata speciale për cilën kanë votuar deputetët e Kuvendit të Kosovës. Një tjetër devijim ndodhi gjatë rrugës. Prokurori i parë, Clint Williamson, në korrik të vitit 2020, pak ditë pas njoftimit se një akt akuz ndaj Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit ishte dërguar për konfirmim, pohoi se hetimet e tij të vitit 2014 përfshinin në masën më të madhe veprimet e pas luftës në Kosovë. As ato duket se nuk çuan atje ku ishte menduar. Prioritet në hetimet tona ishin ato të kryera pas konfliktit, pra sërish bazuar në provat e 2014-ës. Shumica e tyre janë pas 12 qershorit të 1999-ës, edhe pse mendoj se ka pasur incidente edhe para kësaj periudhe, por nuk mund të them se çfarë ka në akt akuzat aktuale. Akt akuza e ngritur nga prokurori aktual, Jack Smith, përfshin periudhën e luftës mars 1998, shtator 1999, dhe e tillë, siç është aktualisht, nuk e ka prioritet periudhën pas 12 qershorit 1999, siç shprehej Williamson. E gjendur në një situatë të tillë, kur as hetimet për pretendimet e Dick Martit për trafikim organesh dhe as hetimet e Clint Williamson për veprimet e pas luftës nuk dhanë rezultat dhe nuk i përmbushën pritjet,
Gjykata speciale përfundoi me një akt akuz në të cilën tuboi qendrat e pretenduar të ndalimit të UÇK-s. Para kësaj ndodhi një tjetër kthesë e papritur, largimi i prokurorit David Shvendiman dhe emërimi i një tjetër prokurori, Jack Smith, i cili përpëloi akt akuzën. Shvendiman ishte emëruar prokuror në shtator të vitit 2016 për një mandat 4 vjeçar, por detyra e tij befasisht përfundoi pas 2 vjetësh. Në një adresim të tij në mars të vitit 2018, ai tha se nuk kishte dhënë dorëheqje. I did not resign. I was just told by my government that my time was up, and I accept that. Shvendiman, i cili ka lënë të kuptohet se kishte imponuar standarde të larta për të ngritur akt akuz, kishte rrëfyer mes rreshtash se për një gjë të tillë duhen dëshmi të mjaftueshme dhe duket se ai kishte refuzuar të lëvizte me akt akuzën. Based on best professional practice, I added some criteria for us to use to determine whether charges ought to be filed. That is, whether a proposed charge is supported by evidence that will be available to present at the time of trial, and evidence that after it is tested by a well-informed, responsible, and vigorous defense will likely be sufficient in quantity and quality to result in verdicts of guilty that can be sustained on appeal as to each accused and each charge proposed for confirmation. Ai po ashtu kishte tërhequr vërejtjen se donatorët, që janë shtetet e Bashkimit Evropian, nuk duhej të bënin presion. Well-meaning donors must avoid making institutions like the prosecutor's office more vulnerable by failing to grasp the nature of criminal investigations and prosecutions of atrocity and expecting too much of them. Por Jack Smith megjithatë përgatiti një akt akuz. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi u ngarkuan me akuza për krime lufte, të cilat ata i kanë hedhur plotësisht poshtë. Akuza është krejt e paqëndrueshme dhe deklarohem i pafajshëm plotësisht. Më lejoni të deklarohem me bindje të plotë se jam tërësisht i pafajshëm në të gjitha pikat e akt akuzës. Deklarohem jo fajtor. Nuk kam asnjë fajt vetëm. Nuk di si ta tham ndryshe. Më lejoni që sot këtu të deklarohem që ndihem i pafajshëm për të gjitha pikat në akt akuzës. Thaçi, Veseli, Krasniqi dhe Selimi akuzohen për rastet shumicaj të cilave janë trajtuar nga drejtësia ndërkombëtare dhe vendase e që pjesëtar të tjerë të UÇK-s ishin gjykuar, dënuar ose shpallur të pafajshëm si Ramush Haradinaj e Fatmir Limaj. Fatmir Limaj, would you please stand? The chamber finds you not guilty on all counts in the indictment. Mr. Haradinaj, will you please stand up? The chamber finds you not guilty on all counts in the indictment. Ky është avokati amerikan Gregory Kihu, i cili mbron ish-presidentin Hashim Thaçi. Në një seancë gjatë shkurtit të këtij viti, ai u pa në kulmin e frustrimit pasi kishte zbuluar se prokuroria speciale kishte mbajtur të fshehta disa prova shfaqësuese për të akuzuarit, mes të cilave edhe ajo e dhënë nga ish-diplomati i lartë i OSBE-s Dan Everts. Everts, që ka shërbyer në Kosovë menjëherë pas luftës, mes të tjerash i kishte thënë prokurorisë se veprimtaritë kriminale pas qershorit të vitit 1999 janë kryer nga individ që kërkonin një rast për përfitime personale e nuk ishin pjesë e një fushate të organizuar nga udhëheqja shqiptare. None of this was turned over to us when we were going back and forth and discussing this evidence. None of this was given to Your Honor. None. And they've had this information for 4 years. Specialist prosecutor is supposed to be seeking the truth. Yet Your Honor never had this document. He didn't even tell you. He didn't even tell you that the evidence that they had in their possession, it proves that they are not guilty. That there is a reasonable doubt concerning all these, but they keep and they hold them in jail indefinitely.
and the rest of the OSCE witnesses that they think are inculpatory were turned over. Were turned over in August of 2021. The only one they left out was him. Why? Why did they leave him out? Prokuroria është akuzuar se ka mbajtur të fshehtë edhe prova të tjera shfaqësuese që duket të jenë tejet të rëndësishme. E tillë është konsideruar një letër e Departamentit Amerikan të Shtetit e datës 4 maj 1999, në të cilën thuhet se nuk kishte strukturë politike ose komand dhe kontroll efikas të UÇK-s. Për më tepër, pasi nuk ka strukturë politike në Kosovë ose komand dhe kontroll efektiv të UÇK-s, do të duheshin shumë muaj, nëse jo vite, për t'i organizuar ata që të përdornin dhe mirëmbajnë çdo ndihmë ushtarake që Shtetet e Bashkuara do të ofronin. They had this document. Did they turn it over? No. Një raport I CIA-s I janarit të vitit 2000, që përbën një tjetër provë shfaqësuese, ku pohohet se nuk kishte gjetur asnjë të dhënë se UÇK-ja kishte kryer akte terroriste, gjithashtu thuhet se është mbajtur fshehtë nga Prokuroria Speciale. Udhëheqja e UÇK-s nuk duket të jetë përfshirë në operacione të drogës për të mbështetur aktivitetet e saj gjatë luftës. UÇK-ja nuk ishte e përfshirë në aktivitete terroriste të përcaktuara si dhunë e paramenduar e motivuar politikisht e ushtruar kundër caqeve civile. Fshehja e provave shfaqësuese është konsideruar me pasoja të rënda dhe shkelje e të drejtave të njerëzit, ndërsa mbrojtja ka kërkuar në procesin e shpalosjes së materialeve dhe dëshmive të instalohet një mbikëqyrje e pavarur. What's the resolution here, Judge? There is one resolution we put on the table. That the search through exculpatory material, anything that's marginally exculpatory, has to be done by an impartial tribunal, because the SPO can't be trusted to do it. They cannot be trusted to do it. And they haven't done it. This matter has grave implications. It has implications which are broader than these proceedings, broader than the KSC. The implications are such that it shatters, it shakes the foundation of the international justice system. The prosecution has betrayed their duty to establish the truth. When they approached you for confirmation, they gave you a half story. A half story, which has led us to where we are today. In their zeal for victory, in their zeal for prosecution, they have lost sight of the most critical function of the office of the prosecutor, and that is the pursuit of justice, what is fair and what is right. Instead of letting the facts lead to the outcome, they've decided to bend the facts for their desired purposes. Now, this is a human rights violation, if you think about it. Prokuroria në fazën e hetimeve vepron si organ shtetëror. Dhe mbrojtja nuk I ka ato mjete në dispozicion që I ka prokuroria. Për këtë arsye është parashikuar me letë që prokuroria të mbledh edhe prova shfaqësuese, sepse aty ku ka qasje prokuroria nuk ka qasje mbrojtja. Dhe nëse prokuroria nuk e ka bërë një gjë të tillë, atëherë nuk mund të flasim për një gjykim të drejtë të panshëm. Jam befasuar kur kam parë që prokuroria kishte fshehur fakte të rëndësishme që mund të shkonin në favor mbrojtjes. Pas arrestimit të 4 figurave të larta të UÇK-s, Prokuroria Speciale ishte shprehur për fillimin e shpejtë të procesit gjyqësor ndaj tyre, duke thënë se ajo do të ishte e gatshme më së largu në verën e vitit 2021. Ky qëndrim I prokurorisë, sipas ekipeve mbrojtëse, po përdorej për ta pamundësuar lirimin me kusht të akuzuarve. In the SPO's view, there is no reason why this case could not start in the summer of 2021. Thank you. We would ask the court, consistent with our previous filings, to cite an expeditious trial date. Zyra e prokurorit special kërkon që gjykimi në këtë çështje duhet të fillojë këtë verë, ose jo më vonë se në shtator të 2021-shit.
por tashmë ka kaluar 1 vit e gjysmë dhe gjykimi ende s'ka filluar. Zvarritja me afate kohore është parë si një taktike prokurorisë për ta mbuluar faktin se ajo nuk ishte e gatshme për gjykim, se aktakuzën e kishte ngritur pa qenë e gatshme dhe se arrestimet I kishte bërë pa qenë e gatshme. The prosecution has from the beginning, let's put this as diplomatically as possible, has from the beginning had an extremely casual relationship with the truth. They lied to you at the beginning when resisting the applications that were made for provisional release pending trial and persuaded you to keep these men in custody in part on the basis that although we said the trial couldn't possibly begin realistically before the end of this year, that's now, they were claiming that they could be ready for trial in June of this year. That was a lie. And it was a lie that must have influenced your decision because you referred to it, it was referred to repeatedly in argument. Every single tick of the clock, every single second of the clock now, whilst these men have been in custody, should be weighing very heavily on your Honour's thinking, because otherwise this whole institution is shown up to be a disgrace. It's shown up to be an institution in which the prosecution is free to arrest people when they don't know what its case is. It's free to lie to the court and get away with it repeatedly. And every time it happens, with all respect, you listen patiently to me saying this, but you never say anything in response in any of the rulings, and you never require an explanation or an apology from the other side. And yet the world is watching, and we're in a situation where the court is beginning to look extremely badly managed to the detriment of individual defendants who are being held in custody. Një nga pyetjet më të mëdha përgjigjen e së cilës opinioni në Kosovë dëshiron ta di është ajo se sa do të zgjas ky gjykim. Prokuroria speciale po tenton që politikanët kosovar t'i vërë përpara një gjyqi shumë fish më të gjatë se sa të ish bashkëpunëtorëve të kasapit të Ballkanit Slobodan Milošević, duke kërkuar që të përdor më shumë se 6 fishin e kohës së përdorur në rastet e të akuzuarve serb për krimet e kryera në 3 luftrat e Ballkanit, në Kosovë, Bosnjë-Hercegovinë dhe Kroaci. Prokurori Jack Smith ka kërkuar 1863 orë që ta paraqesë çështjen kundër Thaçit, Veselit, Selimit dhe Krasniqit. Kjo nënkupton që procesi gjyqësor të zgjas afërsisht 10 vjet. Në rastin e Slobodan Miloševićit, prokuroria përdori gjithsej 360 orë për të paraqitur provat e saj që përfshinte edhe pyetjet e bëra nga mbrojtja. Për gjykimin e Nikola Shajnović, në tribunalin e Hagës, prokuroria kishte shpenzuar 166 orë, ose rreth 10 muaj kohë. Për gjykimin e kroatit Jadranko Prlić, prokuroria kishte shpenzuar 296 orë, ose 1 vit e 10 muaj kohë. Kjo kërkesë e prokurorisë që të ketë kaq shumë kohë për paraqitjen e rastit të saj tregon se atyre i mungojnë faktet dhe provat. Sepse një prokurori e pajisur me prova kredibile nuk do të ketë nevojë për kaq shumë kohë për paraqitjen e rastit të saj. Nëse gjykata e lejon një gjë të tillë, atëherë shkelet një prej parimeve fundamentale të gjykimit të drejtë dhe atë gjykimi brenda një afati të arsyeshëm kohor. Është e vërtetë që po i kushtohet më shumë vëmendje, më shumë fonde, më shumë po i quaj përqendrim dënimit 4-5 drejtuesve të UÇK-s, sesa njerëzve që realisht nisën një nga historitë më të përgjakshme të Ballkanit në shekullin e 20. Tendenca e stërzatjes së procesit, kemi dëgjuar edhe zërat që duhen 10 vite për të administruar provat, tregon tendencën e kësaj gjykate që të prodhojë atje një birokraci gjyqësore. Është interesi i gjyqtarëve dhe prokurorëve që procesi të zgjat ndoshta 10 vjet edhe për shkak të ardhurave që marramencë që marrin ata, dhe kjo është një padrejsi dhe shkelje rënd të lirive dhe të drejtave të njerëzit, sepse njerëzit atje po mbahen para burgim.
vend që të mbrohen në liri. Përshtypja e parë është që prokuria speciale është gjendur dhe përpara një kurthi profesional në këtë histori, duke qenë se ngritja e gjykatës speciale u bën në presion politik të madh ndërkombëtar dhe u mbar si ideja që ka shumë fakte, shumë prova për ta, dhe kur prokuria ka parë dosjet, ka konstatuar që nuk ka prova. Dosjet e tyre janë të mbushura me Google search. Prokuria, për mendimin tim, gjendet përpara një vështirësie reale për të gjetur fakte kundër tyre, sesa i duhet kohë për të shqyrtuar fakte. Dhe fakti që nuk kanë, se për shembull për gjykata ndërkombëtare e Hagës kishte fakte për Milosevicin dhe gjithë elitën politike dhe ushtarake të Serbisë dhe mbaroi punë shpejt. Kurse me këta i kanë arrestuar, tani duan të gjejnë fakte. Kjo do ta bëjë procesin të pabesueshëm, jo profesional, dhe ndoshta do të lërë shihet hidhur me një eksperiment politik për drejtësinë ndërkombëtare. Të kërkohet një gjykim kaq i gjatë është absurde, thuse Kosova ishte agresori më i madh në Ballkan, krahasuar me Serbinë që ishte shkaktarja e 3 luftrave dhe qindra e mijëra viktimave. Kjo pos tjerash është edhe tendencë e devijimit të historisë. E narracioni historik i Kosovës, i tillë siç është përshkruar në hyrje të aktakuzës, është shqetësues. Fjalit për autonominë e Kosovës, konferencën e Rambujës, ndërhyrjen e NATO-s, dëbimin e rreth 1 milion shqiptarëve gjatë luftës në Kosovë janë parë me defekte. Të tilla shihen pikat 13, 24 dhe 25 në aktakuzë. Në 1989, në kontekstin e tensioneve dhe ndasive në rritje në të gjithë Jugosllavinë, Kosovës ju hoq statusi i krahinës autonome. Kosovës nuk ju largu autonomia. Kosovës ju mor autonomia, edhe atë me dhunë në kërcënimin e tankseve, avioneve dhe duke shpallur ligjin e luftës. Dhe shqiptarëve të Kosovës ju morën ato pak drejta që i kishin deri atëherë. Dhe kjo është e vërteta e plotë. Kosovës nuk ju ka largu autonomia, Kosovës ju ka marrë autonomia me dhunë. Më 24 mars 1999, forcat e organizatës së Traktatit të Atlantikut Verior, NATO, filluan bombardimet ajrore kundër caqeve në Kosovë dhe Serbi. Si pasojë dhe për shkak të operacioneve në shkallë të gjerë të forcave të RFJ-s, ushtar të UÇK-s dhe një numër shumë i madh civilë shqiptar të Kosovës shkuan nga Kosova në Shqipëri, ku UÇK-ja kishte tashmë objekte dhe personel të saj. 2 gabime teje të rënda në një fjali. E para, askush nuk është larguar nga Kosova si pasojë e bombardimeve të NATO-s. Shqiptarët e Kosovës janë gëzuar ndërhyrjes së NATO-s dhe kanë pritur me padurim aty. E dyta, kur e lexon fjalin që thotë se shqiptarët e Kosovës lëvizën drejt Shqipërisë, të krijohet përshtypja që po flitet për turist e jo për refugjat, të cilët janë dëbuar dhënshëm nga shtëpitë e tyre, nga dheu tyre, në mënyrë të planifikuar, sistematike dhe të dirigjuar, ekzekutuar nga shteti serb. Në fillim të shkurtit 1999, në Rambujë të Francës u organizua një konferencë ndërkombëtare për paqe. Në fund të shkurtit dhe në fillim të marsit 1999, forcat e RFJ-s filluan një varg ofensivash të mëtejshme. Bisedimet e paqes dështuan në mes të marsit 1999. Është e pakuptim se si aty flitet për konferencën e Rambujës, pa u përmendur arsyeja kryesore e thirrjes së kësaj konference, masakra e Reçakut, pa cilën ngjarje nuk mund të kuptohet as thirrja e kësaj konference, as ndërhyrja e NATO-s e as lufta e Kosovës. Pastaj aty përdoret një fjali relativizuese e cila thot se bisedimet për paqe dështuan. Mirë, për fajin e kujt dështuan këto bisedime? Këtë nuk na tregon aktakuza. Bisedimet dështuan për fajin e Serbisë, e cila që nga fillimi tregoi që nuk dëshiron paqe. Ndërkohë që pala kosovare tregoi që don paqe, duke e nënshkruar këtë marrëveshje. Dhe për këtë arsye u mbështet nga perëndimi. Të gjithë na kujtohet fjalimi i famshëm i presidentit amerikan Bill Clinton, që thoshte se pala kosovare është pajtuar për paqe dhe ne tani nuk mund t'i lëmë në baltë. Today our armed forces joined our NATO allies in airstrikes against Serbian forces responsible for the brutality in Kosovo.
We proposed a peace agreement to end the fighting for good. The Kosovar leaders signed that agreement last week. We asked them to accept peace, and they did. We asked them to promise to lay down their arms, and they agreed. We pledged that we, the United States and the other 18 nations of NATO, would stick by them if they did the right thing. We cannot let them down now. Mbi 10.000 shqiptar të vrarë, fëmijë e të moshuar, qindra masakra, mes tyre ajo e Likoshanit, Reçakut, Mejës, Izbicës, Rezallës, Krushës, Qyshkut, Poklekut, qindra mira shtëpi të djegura, gratë dënuara dhe rreth 1 milion qytetar të dëbuar, ishte çmimi që Kosova pagoi për lirinë e saj në luftën e vitit 1998-1999. Perëndimi u rreshtua në anën e drejtë të historisë, për ta shpëtuar popullin e Kosovës nga gjenocidi serb. Dhe historia e rrugtimit të shqiptarëve të Kosovës për liri kundër regjimit të Slobodan Miloševićit nuk është e mundur të rrëfehet pa ushtrinë çlirimtare të Kosovës. 4 ushtarë të saj, të cilët sot akuzohen në Hag, thanë se kanë bërë luftë mbrojtëse, të drejtë e të ndershme, dhe se historia e Kosovës nuk do të mund të rishkruhet kurrë dhe nga askush. Dhe as nga gjykata speciale me devijimet e saj speciale.